Afarizmi 15 vite në shërbimin tuaj. Teleshikues të nderuar, mirëmbrëma, jeni me edicionin qendror të lajmeve këtu në televizionin Preshevan. Vazhdim ju njohim me zhvillimet më të reja të ditës. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi priti sot delegacionin nga Lugina. Shembulli i mirë i vëllezërve Saliu, të cilët mundsojnë një pjesë të pronës për shfrytëzim të rrugës, filluan punët në rrugën e Prishtinës. Besim Nasupi, aktiviteti bazë i OKP-s është futbolli. Edicionin e lajmeve po e fillojmë me ngjarjet dhe zhvillimet më kryesore nga vendi. Me ftesë të Presidentit të Republikës së Kosovës Hashim Thaçi, kryetari i Kuvendit të Komunës së Preshevës Ardita Sinani, kryetari i Komunës së Bujanocit Shaib Kamberi dhe Yunus Musliu, kryetari i Këshillit Nacional Shqiptar, qëndruan sot në Prishtinë me shas pa të takim që u shqelluan tema mjaft të rëndësishme në interes të qytetarëve të Luginës së Preshevës. Delegacioni nga Lugina e Preshevës në përbërje të kryetare së kuvendit të Preshevës Ardita Sinani, kryetari komunës së Bujanocit Shaib Kamberi edhe kryetari Këshillit Nacional Shqiptar Yunus Musliu patën takim sot me Presidentin e Republikës së Kosovës Hashim Thaçin. Takimi në fjalë është realizuar me ftesë të Presidentit të Kosovës e Presidenti i Kosovës është zotuar që në bisedimet në Bruxelles që do të tentohet që marrëveshjet e nënshkruara mes dy shteteve të implementohen nga qeveria e Serbisë nëpërmjet delegacionit nga Brukseli. Problematikat cilat i shilluam ne janë të shumta, se shqiptarët e Luginës Preshevës ballafaqohen me probleme të shumta, duke u nisur nga zhvillimi ekonomik, mos zhvillueshmëria ekonomike. Ajo që është tema më kryesore është mos njohja e diplomave dhe nostrifikimi i tyre, që janë marrëveshje të nënshkruara dhe që ende nuk implementohen nga qeveria e Serbisë. Vëmendja e shqiptarëve të Luginës Preshevës është e drejtuar nga Prishtina dhe Tirana zyrtare, dhe këtu ne po e shohim se interesimi i të dy qeverive, të dy shteteve është jashtëzakonisht shumë i mirë, qasja shumë pozitive dhe kërkesat tona drejtuar Tiranë zyrtare dhe Prishtinë zyrtare, presim që presioni i tyre drejtuar qeverisë në Beograd dhe tani që jemi në prag të hapjes kapitujve 23-24 për realizimin e drejtave të pakicave, konkretisht të shqiptarëve të Luginës Preshevës, do të jetë qasja shumë pozitive. Natyrisht se Kosova është afër Luginës Preshevës, edhe kjo vizite sot me presidentin, me zotëri Hashim Thaçin, është do me thonë se sepse ja paraqitëm gjitha problemet cëtë janë në Luginë Preshevës, jo vetëm tekstet, po natyrisht edhe problemet evidente cëtë janë edhe pasivizimi i qytetarëve të Luginës Preshevës që po miret e drejta e vend banimit, mos regjistrimi i studentëve në Universitetin e Prishtinës, edhe kjo është një temë shqetësuese, por edhe mos nostrifikimi i diplomave, edhe kjo është natyrisht shqetësuese për shqiptarët e Luginës Preshevës, mos financimi drejt për drejt buxheti i Republikës Kosovës drejtit Luginës Preshevës, edhe kjo kështu që të gjitha këto problemet të cilat janë në Luginë Preshevës edhe lëvizja e lirë, mendoj se pasi janë duke u biseduar mes Prishtinës dhe Beogradit, mendoj se ka ndikim, vetë pasi që ka qenë pjesëmarrës i bisedimeve Hashim Thaçi, mendoj se këto probleme e ide, po me gjithat duhet sa do kudo të iniciojnë të gjitha këto problemet bashkë me ne, sepse kështu veçmas nuk zgjidhen problemet. Ja paraqitëm edhe takimet që i patëm në Beograd edhe me kryeministrin e Shqipërisë Edi Ramën, kështu që do thotë të gjitha problemet të cilat janë edhe në drejtim do thotë Shqipërisë edhe të Kosovës, janë të njoftuar në së shpejti do të kemë
edhe një takim tjetër me ministra edhe me presidentin, ndoshta edhe me kryeministrin, kështu bashkarisht të ulmi dhe të qesmi në letër të gjitha problemet të cilat janë Luginë Preshevës. Është koha, momenti që Lugina Preshevës të heci në rrugë të martë, mirë, drejt zgjidhjes edhe politike, edhe ekonomike, edhe sociale, sepse rrugë tjetër nuk kanë shqiptarët përveç Prishtinës dhe Tiranës. Javët e fundit, drejtuesit e pushteteve lokale në Preshevë Bujanoc realizuan takime të ndryshme me drejtuesit të shteteve shqiptarë si kryeministrin Rama, presidentin e Kosovës Hashim Thaçin dhe kryetarin e Kuvendit të Kosovës Kadri Veselin. Pritet që në periudhën vijuese të realizohen gjitha mundësitë e diskutuara nga diplomatët qeveritar shqiptar. Kalojmë në informacionet të tjera. Ditë më parë kanë filluar përgatitjet në terenin për fazën e parë në rregullimin dhe ndërtimin e rrugës së Prishtinës në Preshev. Lagje kjo anashkaluar me vite nga pushteti i kaluar. Rruga në fjalë ka gjatësi mbi 1 kilometër, ndërsa pritet të përfundojë shumë shpejt. Mbarësinë e këtij projekti e mundësuan vëllezërit Suad dhe Abdulkader Saliu nga Preshevë, që lëshuan një pjesë të pronës së tyre për shfrytëzim të rrugës pa asnjë kompenzim. Në kuadër të planit investiv për këtë vit kalendari, kanë filluar punët në rregullimin dhe ndërtimin e rrugës së Prishtinës, rrugë e cila ka gjatësinë rreth 1 kilometër e gjysmë. E kryetari komunës së Preshevës, Shqipri Marifi, së bashku me kryeshefin për urbanizëm Orhan Shaipin, kryeshefin e fondit për infrastruktur Gjelal Hasanin, si dhe me bashkëpunëtor të tjerë, vizituan sot projektin e filluar në këtë lagje të qytetit. Kryetari Arifi falenderoi të gjithë ata të cilët bashkëpunojnë në të mirë të vendit, e sidomos në projektin në fjalë që vëllezërit Saliu mundësuan shfrytëzimin e pronës së tyre për rrugën e cila po rregullohet. Po, unë jam shumë i kënaqur dhe faleminderues ndaj agresuat dhe zotrit Abdul Kadri, të cilët neve na kanë mundësu që si pas planit të procedojmë. Unë mendoj se është një shembull shumë i mirë për qytetarë tjerë, ku janë treguar vizionar në të aspektin që të respektohet standardi i punimeve të cilët na mundohemi të inkuadrojmë nga Bashkimi Evropian edhe në Preshevë, që me qenë gati për Bashkimin Evropian. Dhe unë vetëm dua këtu edhe publikisht të falenderoj për mbështetjen dhe për krahjen projektit të cilët ne kanë dhënë. Dhe unë shpresoj që kjo është një shembull i mirë për gjithë qytetarët tjerë, se nuk ka qenë edhe e lehtë të mirët këtë vendim, për arsye se ndoshta si shihet edhe aty pas nesh, shihet që hihet pikrisht në yrt ose në pronë private, edhe ne e dim të gjithë kemi pronë private. Edhe të gjithë e dim se sa rëndosh me lishu, por përkërish për këtë unë duhet i falminderoj dhe me siguri se e mirë ja kthehet me të mirë. Vlen theksohet se mbarësinë e implementimit të këtij projekti e mundësuan edhe njerëzit e vullnetit të mirë, vëllezërit Suad e Abdulkader Saliu nga Preshevë, banor në rrugën e Prishtinës, të cilët u adojnë të mirën qytetarëve të kësaj komune, duke u mundësuar që një pjesë me sipërfaqe prej 200 metër katror të shfrytëzohet falas për rrugën në fjalë pa asnjë kompensim. Më dëmtuam, afër 200 metra katror jam i dëmtuam. Po këta kom për hirë popullatës, për hirë njëzë me shrizu këtë të mirë rrugës, këtë së po dihi. Pa kërë farë kompenzimi e kom lënë, vetëm duke mu bo, mus me pas për njësë me malon gjithë punët ato. Kështë jo shumë i mirë, së kom shashtoj edhe vlaut të regoj, në kompenzim së kena kërku, asë që kërkojmë diqka. Unë e kam dëshirë që edhe kojshit tjerë, shajo napër, edhe ta të nabashkohen. Kjo rrugë jetë fëmive tanë, nipave tanë. Edhe falemderojmë edhe kryetarin të cilë që janë angazhu për këtë rrugë. Deri tash kjo ka qenë një ndër rrugët ma... Së po di që me të më cekë, rrugë ma e keqë, pa, shqipë. Kryeshefi i Fondit për Infrastruktur Gjelal Hasani veçtjerash theksoi se vlera e përgjithshme e projektit në fjalë kap shumën prej 40 milion dinarësh. Projekt ky ndihmuar me 3 milion dinar nga trupit koordinues dhe komuna. Kjo rrugë ka lidhje të ndryshme me rrugët tjera të qytetit të Preshevës, ndërsa punëkryes të këtij projekti është kontraktuar kompania për ndërtimin e rrugëve Saba Belça në Preshev. Ndërmarrja Saba Belça, e cila ka kontraktuar këtë vit rregullimin e kësaj rruge, ka në disa pjesë
ca marrëveshje që është dashur mu bo me qytetarët edhe ato cilët tash sapo u arritën edhe faktikisht u hap një mundësi për implementimin e këtij projekti ashtu siç është e paraqitur me projekt. Gjatësia rrugës është mbi një kilometër, por shtohen edhe disa pjesë të cilët nuk kanë qenë paraqitur, disa pjesë të vogla, ato të cilët janë pjesë që nuk e ngarkojnë shumë projektin. Vlera e projektit është mbi 40 milion dinar, domethënë është një kosto koqa e konsiderueshme. Shpresojmë që këtë projekt ta implementojmë në kohë sa më të shkurt edhe qytetarëve të kësaj zone të përmirësohet dukshëm kualiteti i jetës, të përfshihet edhe infrastruktura rrugore për të cilën kanë pasur domethënë vështirësi në qarkullimin e përditshëm. Përfundimi i projektit në fjalë pritet të kryhet brenda një afati të shkurtër kohor, duke pasur parasysh dhe motin që po mbretëron, ka theksuar veshtjerash zoti Hasani. Ndrojmë temën e informacioneve. Deri në fund të këtij viti kalendarik do të realizohet edhe një serë aktivitetesh sportive në kuadër të organizatës për kulturë fizike në Preshev. Sipas sekretarit të organizatës për kulturë fizike në Preshev Besim Nasufi, në periudhën 2 mujore, sportdashësit do të kenë rastin të argëtohen në basketbol, volejbol dhe ping-pong. Po ashtu si çdo vit, edhe në mbarim të këtij viti kalendarik do të bëhet përzgjedhja 10 sportistëve më të mirë në komunën e Preshevës. Ndërsa për vitin 2017 do të vazhdohet me turnirin tradicional të futbollit Musa Musahu, turniri vjeshtor, po ashtu në futboll, si dhe do të organizohet Akademia e Futbollit për fëmijë në 3 kategori. Sekretari Nasufi ka vlerësuar se organizata për kulturë fizike 70% të aktiviteteve të saja i ka të fokusuara në lëmin e futbollit. Çfarë ishin aktivitetet gjatë kësaj periudhe kohore? Në shtunën e kaluame, gjatë vikendit, na patëm aktivitetin në basketbol me shkollat e mesme, ku prania ishte e kënaqshme, arritëm ta përfundojmë me sukses. Në vijim, kemi të paraparë edhe aktivitetin në volejbol me shkollat fillore. Kështu që i kemi ftuar të gjitha shkollat fillore të shtunën e ardhshme apo të dielën të vinë edhe të marrin pjesë në këtë aktivitet. Aktivitetet të tjetër i radhës nese OKV e kemi edhe ping-pongin. Do e di se ping-pongi në Preshev 2-3 vitit e fundit është aktualizuar me të madhe, kështu që interesimi është shumë i madh edhe besoj që ka me qenë një turnir shumë eveniment. Ma më mendja që do t'ja dalim edhe këtë me sukses. Për fund vitit e kemi të parapam një aktivitet ku në bërna gjdo vit edhe bëjmë zgjedhin e 10 sportistëve të vitit. Edhe këtu i zgjedhim ata sportistët e kanë meritu gjatë tër vitit me aktivitet e tyre. Për vitin 2017, në qëfar do tjetë fokusi kryesor i organizatës për kulturë fizike? Fokusi i punës të OKF-s për 2017-ën ka disa ndryshime, ka dhe disa aktivitetet që nuk kanë qenë 2016-ën. Këtu mund të atseki për fillim në e kemi turnire Musa Musahu, të i cili këtë turnirëve shka e ka marrë atë epitetin e turnirit ndërkomtar, mbarkomtar, si të thejmë. Kështu që na do të zhvillojmë edhe Akademinë e Futbalit, ku pritet shumë shpet edhe përfundimi i fushës së madhe të sportit, ku pritet të shtrohet me bari. Kështu që ne që në pranverë do startojmë me Akademi të Futbolit, të cilit fëmi mund të vinë nga mosha 2002 deri në moshën 2008. Do të punojmë në 3 kategori, këtu duhet të vlejë të cekit se me këta fëmi do të punojmë njerës profesional, të cilat janë të kvalifikum për këtë lëmin e futbolit. Aktivitet tjetër, ma me rëndësi, e kemi edhe tash këtu duhet të lidhë me këtë ligën komunale. Për shkakt mungjesës dhe zhvillimit ligës komunale, na e këna para pa edhe një turnir vjeshtor të cilësisë Musa Musa. Do të thotë, do të i bëjmë dy turnet të mëdheja për të futbolit, ku në të turnet gjithashtu do të marrë pjesë ekipet nga Kosova, Macedonia, nga Bojanoci, e kështu me radhë. Se përket planit investiv, qëfar parashikohet? Planin investiv, tashi, kur është në pytet e stadioni vogël, apo ky që i thojmë me asfalt, 2017 në pritët të bëhet rëthoja. Kur bëhet rëthoja, e kemi mundësin që të shtrojme një bari artificial. Kështu që njëse organizat në edhim kapacitetin e komunës që sa ka mundësi me investu në këtë fush,
na nuk do të qëndrojmë duarkryesh, ne do të kërkojmë edhe donator, edhe do të kërkojmë edhe nga ministria e sportit, spaku të bëj këtë investim që është në dobi të rive. Duke njohur mentalitetin preshevar, për çfarë edukata sportive është më shumë e fokusuar këtu në vendin tonë? Tash organizata për kulturë fizike 70% të aktivitetet vete i ka të fokusuar në lëmin e futbolit. Mm-hmm. Tu e dit edhe për shkak të infrastrukturës që kemi. Tash për momentin, veç e thash edhe më herë, po kryet fusha e madhe. Aty do të filloj akademia e futbollit, do në thotë së pako 120.000 aty do të punojnë. E kemi edhe terrenin e vogël ku do të zhvillohet edhe futbolli në teren të vogël, në asfalt. Që do të jetë edhe liga komunale për shkollat fillore në futboll të vogël. Do të thotë aktiviteti bazë i OKF-s është futbolli. Sot janë kapur armë në Beograd, në një makinë Renault Megane e vjedhur në Beogradin e Ri në janar të këtij viti, që gjendjen në një garazh si pjesë e hetimeve për armët e gjetura në afërsi të shtëpisë së familjes së kryeministrit serb Aleksandar Vučić. Si pjesë e hetime për armët e gjetura në afërsi shtëpisë familjes së kryeministrit serb Aleksandar Vučić, sot janë kapur me armë në Beograd. Armët janë kapur në një makinë Renault Megane vjedhur në Beogradin e Ri në janar të këtij viti, që gjenden në një garazh. Sipas mediave serbe, në veturë ishin strehuar një automatik, sasi e madhe municionit, 400 gram TNT ndar në dy kallëp, një detonator dhe një celular për aktivizimin e eksplozive nga largësia. Zyrtarët serb nuk kanë dalë ende me komunikat nëse këto armë kishin bënin me një atentat ndaj kryeministit serb, por kapja e armëve ka të bëjë me kapjen e armëve pranë shtëpisë së Vučićit. Edicionin e lajmeve vazhdojmë dhe me informacione të tjera nga rajoni. Shkalla e lartë e papunësisë në Kosovë vlerësohet si një prej faktorëve që ndikon rritjen e veprave kriminale dhe shfaqjen e dukurive tjera negative. Sipas sociologëve dhe psikologëve, shkalla e lartë e papunësisë ndikon sidomos tek të rinj që përfshin dukuri negative, bazuar në dhënat e fundit të Agjencisë së Statistikave të Kosovës, të cilët flasin për vitin 2015. Niveli i papunësisë në Kosovë ka rrit në 32.9%, ndërsa shkalla e papunësimit 25.2%. Në raportet e përditshme të policisë së Kosovës, të cilët ju dërgohen medjave, paraqiten rastet krimeve të rënda dhe shumë prej tyre u përkasin dukurive të vjedhjeve nëpër banesa, shtëpi private, institucione financiare, vetura e dyqane. Hyrje jo ligjore në Gjermani është rruga e gabuar. Azil për shqiptarët nuk ka. Kjo ka qenë deklarata ambasadores gjermane Susan Schutz. Azil kërkuesi shqiptar në vitin 2015 me një shifër që shkon deri në 55.000 persona, ka qenë grupi i dytë i personave që kërkonin azil në Gjermani pas atyre siriane. Nëse do të krahasonim gjendjen me Sirisë e Shqipërisë, do të vinim re se këtu ka diçka që nuk shkon te këto shifra. Ndaj dhe qeveria federale verifikoi gjendjen tërë në Shqipëri dhe konstatoi se këtu nuk ka përndjekje me baza politike apo fetare. Duhet të themi gjithashtu se në vitin 2016 gjendja ka ndryshuar ndjeshëm. Fondi Monetar Ndërkombëtar publikoi raportin periodik për Evropën Qendrore, Lindore dhe Juglindore, duke mbajtë pa ndryshuar projeksionet për rritjen aktuale ekonomike të vendit tonë në 3.4%, ndërsa në vitin e ardhshëm rritja pritet për shpejtohet në 3.7%. Fondi Monetar Ndërkombëtar vlerëson se raportin e fundit konsumi privat do të rritet me 3.8% gjatë këtij viti, ndërkohë që në raportin e mëparshëm atë muajit maj vlerësonte një rritje të konsumit privat me 3.4%. Pavarësisht se rritja e konsumit projektohet në rënje në 2.7% gjatë vitit të ardhshëm, ky projeksion është rishikuar në territor pozitiv në krahasim me 6 muaj më parë, ku vlerësonte një rritje me vetëm 1.5%. Të shojmë se çfarë moti kanë parashikuar sinoptikët për ditën e nesërme. Jaffa Champion, nga natyra ndërpreza. Parandaljes, ju rikujtojmë edhe njerë tema që ndoqët gjatë këti edicionit e lajmeve.
Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi priti sot delegacionin nga Lugina. Shembulli i mirë i vlezërve Saliu, të cilët mundsojnë një pjesë të pronës për shfrytëzim të rrugës, filluan punët në rrugën e Prishtinës. Besim Nasupi, aktiviteti bazë i OKP-s është futbolli. Teleshikues të nderuar, ishin këto gjitha informacione që kemi përgatitur për këtë edicion lajmesh. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashk, miru pafshim në orën 22. Deri atëherë, mirëmbeqjet.